Këtë ditë verës s'ka se si me qenë më të freskë ta me 21 grade, me shumë qka që farë Anita Abazi, Qëndresa, gjithë redaksia kulturës, Gilje dhe tjerët, po përgadisin gjdo natë për juve, por deri atëherë, ne po mundohemi që mi ju para përgadit për freskinë e mbrëmjes, me materialet dhe bisedat të cilat bashkë do t'i ndjekim sot në Bonbon. E tham që njëra prej mënyrave më të mira për të përballuar si të nxehtit, ashtu edhe të ftohtit, është të qëndrojmë sa më shumë në natyrë dhe në një farë mënyre të bëhemi një me ndryshimet e gjithçka tjetër ajo na ofron. Njëra prej mënyrave më të mira ndoshta kishme qenë vrapi mëngjesit me u përgadit për një ditë të mundimshme, apo edhe ecjet në përbjeshk të cilat nganjëherë nuk janë edhe shumë të lehta në temperatura të tilla, por që definitivisht i ndihmojnë shumë organizmit për të përshtatur me ndryshimet të shumta klimatike me cilat po ballafaqohemi viteve të fundit. Gjithsesi, nuk do flasim për ndryshimet klimatike, do të flasim për natyrën, me tekst të veçantë për vrapimin, dhe sot jam shumë e lumtur që kemi në studio një personazh që e njohin gjithë ata të cilët vrapojnë, është shumë i dashur për të gjithë, por mbi të gjitha është jashtëzakonisht i suksesshëm. Kam kënaqësi që sot me mua në studio kam Erzan Zymbiraj, i cili është fituesi shumë maratonave në Kosovë, por jo vetëm. Erzan, faleminderit shumë që je këtu. A para të drejtë, kur thash që vrapi mëngjesit na ndihmon me të i kalu vapën e ditës, se disi organizmi përgatitet më shumë? Po, shumë drejt pate, dhe më thonë, gjërat e lira, gjërat e mira kushtojnë lirë, kështu që natyrë me dalë nuk të kushtën kurgjë, është shumë e thjeshtë, më thonë, veç ndush me posë vëllmet me dalë, pastaj, gjithë shka është, Më e lehtë. Më e lehtë. Erzan, tregom prej nga gjithë kjo dashuri për natyrën, për vrapime. Po, vendi nga unë e vi ati, do me dhonë nga Drenoci, Ravecit, aty ku kam linë, do me dhonë është, na i kemë natyrën shumë e mrekullueshme, do me dhonë, është pozita geografike shumë e mirë. Kështu që ato pamjet që të ofrën, do me dhonë, ajo pjesa në ena janë pak frëmëzuse, jo pak, por shumë, kështu që kjo është... Njëra prej arsijet shumë ta. Mirë, çdo veprim që bëjmë ka një ndikim për të mirë ose për të keq në jetën tonë, dhe unë po besoj që vrapimi ka qenë njëra prej dhuratave më të mira që ke mund t'i bësh vetës, dhe unë do doja të flasim për ndikimin që ka pasur në jetën dhe mënyrën e të jetuarit e Erzani. Po, une me vrapim jë marrë, kur kam fillu vrapin, dhe më dhenë kam qenë moshën 15 vjeqare, kam marrë pjesë gjysë maratonën e Prishtinës, 21 km. Pastaj kam qenë i regjistru në klubin atletik të Prishtinës 2 vite, përderi sa kam qenë në shkollë të mesme në Sami Frashër. Kam mështru mirë, po mundësia e kushteve ka qenë shumë e vogël, që me vazhdu të utje. Pastaj kam fillu me futbol, kam lujtë futbol gati 10 vjetë. Pastaj vitin e kalun, pandemi, kër na ndërprej kampionati, sërreket e shpia, do këmë e dollë në nërmi, edhe t'u i këshirë video, t'u i po njerës që natyre që shvrapojnë. Më thonë, lindja ajo dëshira e madhe që me pas e dhoni një rezultat një kotë mija. Kështu që prej, do më thonë, prej marësit kalun që një vetë, onë jam aktiv, gjithë dhe ditë pa thoi se me vratë. Pra, a mundemi me thanë që futbolit në një farë mënyrën, ndonë se nuk e ke ushtru ndoshta për një kohë shumë të gjatë, ja ke po ajrin saj përket kësaj pjesës vrapimit? Po, ashtu është, të më thanë futbolim ka pregadit pak, jo pak, po shumë, por në kam qenë punëtorë gjithmonë, nuk më bo hile kështë në ushtrime, të më thanë jëmë kanë i përkushtu në maksimum, kështu që kjo është. Mirë, se pritën shoqëria të tjerët lajmin që ti do të vazhdosh të jesh pjesë e sporteve, po ju e futbolit, do të merësh me vrapim, si e komentuan? Po, tash na jem kështo sportistat i kem do komente pak mas lija, më thëjë që një ku ka të ranu këtë jam. A është mirë? Po, e është mirë. Po mirë, do më thonë, disa kanë qenë komente, shumica kanë qenë komente pozitive, sepse edhe shoqënia pak më ka shtynë që më marrë me këtë sport, duke ditë kapacitetin temë që e kam, e më kanë përkra që me vazhdu, pas ta e lash futbolin krejtë edhe. Oke, ka pasur ndo një moment kur prej fjalve të tjerve, kur shdo qoftë, të ka ndikuar sa do pak, ose të ka zbek të dëshiren për të vrapuar? Jo, ka pas komente negative, mi po në ato negative të marrë diçka si frimëzim për me përnu alo, kështë qështë. Okej, të nëzitin edhe më shumë, kjo shumë e mirë, i këta në pozitive për vetën. Mirë,
të themi që shoqëria pas ka pas një ndikim të mirë tek Erzeni. Po ti sa ke ndikuar te të tjerët? Sa prej shokëve që ke pi kafe i ke marrë edhe ngërmi, tash vinë edhe me ty. A po, më i me thonë që shto? Po ka shumë të atil. Ka shumë, do në thonë, njerë që dojnë, më marrë me, me vrapim, edhe më shkrujnë, edhe kanë qefë më këshillu për meje, dhe me marrë këshilla. Ka komente në ndryshme, më shkrujnë personalisht, adin në vesin. Kështu që është mirë, unë e pëndinë për dhe i sa ti e te arrinë më bo frimëzim, inspirim për dikon, është ndjenë shumë e mirë. Pa marë parasysht në qëfar forme. Si i binder zënë ata për me dalë në rapim e ty? Shumë e tjeshtë. Qëfar ju thua? Vesh kështë në mu. Mjafton me në pa mu. Okej. E thash njëra prej veçantive tua si vrapues është fakti që vraponi edhe në përvise malore. Jeni shumë i mirë në këto maratonat ultra trail running, të cilat janë një kombinim i vrapimit, ecjes, në përviset malore, ku ka një lartësi jashtëzakonisht të madhe mbi detare, ka do të ngjitje dhe zbritje të mëdha sa i përket krijt kësaj. A mund të flasim pak më shumë për këtë pasion tëndit, për këtë lloj vrapimi që ke? Po, do më thonë këto vrapimet malore, unë kur kam fillu, në Gërmi vitin e kaluar, kur vrapojsa në përshtek të Gërmis, teleferiku që është dina e pjesa të natë. Unë kam qenë futbolist, pës kom vrapu, për jo anë e, edhe kur hetëse në teleferik, të isha që shmunën ata vrapus me vrapu që ta. Edhin? Ta një jopë me ko të i punu, e kom arrit, dhe me thonë që edhe unë e vrapaj ato shumë shpejt, dhe me thonë që me punë arrit gjithë shka. Puna është sa një vetëm që të bënd të i mungrit më nalë. Edhe, pastaj, do me thonë, kryen përvoj, kryen ambicje, kështu që vazhdojnë me punu edhe... Po, përveç Gërmis, Sharin më duke që e pëlqen për të vrapuar po ashtu. Po, kam qenë edhe në Shar, kam qenë bjeshte Alpët Shqiptarë, do me thonë, bjeshte Nemna, në pas të rejtë, gjithë ka. Të pëlqen në gjitha pjesët e Kosovës, janë bukra realisht janë shumë, gjitha. Janë shumë të mija. Por kam bindjen që vrapin e parë të kësaj natyre e pas ke pas në Gërmia, po? Gërmi, po. Është e mrekullu në Gërmia. Zdo kosh e ka Gërmia. Gërmia është, dhe më thonë në Kosovë, Gërmia është e njohër për të gjithë se vrapimin malor, si për qysh praktikohet në Gërmi, në vendet tjera të Kosovës, nuk praktikohet shumë. Ka vrapus që vrapojnë, mi po janë numër ma të vogël. Këto në Gërmi ka ma shumë. Sa është sfidues ky lloj vrapimi? Po të bëj këtë pyetje me që e thatë edhe ju, kur shohim për shembull, un po kujtoj mish prej X-Trailers ose KTRA ose Gërmia 555. Duket gati e pamundur, bash çashtu qysh e the edhe ti që okay, qysh po vrapon, njëri vrapon në një rrugë ose në një vend ku shraf, po jo me unë gjitë pikë për pjetë ashtu. Sa janë sfiduse këto lloj vrapimesh? A ka ndonjë moment kur thua që okay, ka që pat, po kthehem, është e pamundur të vazhdoj më tutje me vrap në një lartësi të tillë, në një terren të tillë? Këto janë po, këto janë zakonshme, domethënë. Momentale mirë, po kur e ki shoqërin ofër, nuk lojnë më kthej ose më ndërprejt. Dhe më dhonë përkrajnë që me vazhdu me krejt. Qëfar thoni njëri tjetët në të raste? Hajde edhe pak, hajde se e krejve. Hajde i fort, je i fort, që aj ma i shnorë se te po mune. Një është i pak gjelozi. Ka pas ndo një moment të themi nga vrapimet që ke bërë në bjeshte në Emuna, në Sharë, po edhe në Gërmi, pse jo, Gërmia është një natyre, je mrekullushme. Ka pas ndo një moment kur jeni lënduar ose jeni ndjeri rezikuar nga për ndonjë arsye të caktuar, sepse bjeshka ka të vetën, jo pse kafshët kanë më shumë frikë se na, por pse është natyra e tillë? Po, këtë rizikshmëria është shumë e lartë, do më dhënë vrapimin malor, do më dhënë jeni... Sepse një rëshqitje këmbës, po. Do më dhënë 90% jeni rezik, sidomos kër jeni garë, atë është presioni pak më i lartë, është trisnia ma e madhe, kështu që është e rëzik një vonë për fatë mirë, nuk om pas lëndim dhe e tash heqë, dhe me thonë jam shumë i përgaditën, kështu që mirë. Këndo një moment interesant të cilin do të mund të ndaje me ne gjatë këtyre vrapimeve? Kom vrapime shumë, momente nuk... Se di, nuk mëjmë nda, se cili vrapime ka atë lezetin e vetë, atë knatësin e vetë. Kështu që unë... Shiu të ka zëndo një herë breshti? Po.
Bile, une kur bjen shi, kam qef me dalë, si të shë që po bjen shi, une një ku shi, unë kam qef me dalë në shi. Por është rezik me vrapu në përshin në përbjesh? është rezik, në bjesh lartë, po. Nuk më ka ra, mirë po këto ngërmi po. Ngërmi e dishka tjetër? Po, anë malët lartë jo. Okej, okay, unë thash që jeni një vrapu e si shumë maratonave, brenda dhe jashtë Kosovës. Së fund mi keni zënë vendin e pare edhe në gërmia Ultra Trail, e organizume nga KTRA, por keni pasë edhe vendin e dytë këtë vit nëse zgaboj në matka Ultra Trail Running, mund nga traja edhe titullin e maratonës, por gjithësësi keni marë shumë medalje edhe që realisht, si një njeri që të themi nuk ka dhe shumë vite që meret me këtë loj sporti, keni qenë surpriza për gjitha ata të cilët meren me Ultra Trail Running, pra me këtë vrapimi në përvise malore, terene më të vështira. Po, ashtu është. Në vanë vitin e kalum, 2020, ka qenë maratona virtuale e Prishtinës, po, 42 km. Me përgaditin që e kom pas, do me thënë në parkot shkurëtër, unë e kom arrit me kod 2 ore 46 minuta me përfundu, edhe mëse kushte shumë trana, në përkere, në për ambjent shumë keq. Kom arrit që me më rrin një kohë solide, atër e kom gjonë venin e parë, pas taj nga orën në nëntor, X-Trailer e ka organizu në gërmi këto, edhe atër e kom gjonë venin e parë. X-Trail Running nëse zgaboj ishte një tjetër aktivitet. Pas taj edhe këtë vit në mars, në vëdë në matë ka tjerë, do më dhonë maratonën 42 km. Ato jem doli dyti, kom posë para qitjet mirë, me pak probleme, kom hup disa herë shtekon, më dëshke me nalë. Pas ke pas me zë vendin e parë. Pa tjetër, pa tjetër, vendin e parë gjithë shysh. Ato do më dhonë, unë e kom qenë kryesori, edhe ju kom të regu atyne që nuk ka shansë atë me fitu mirë, po a i ka qenë fati keqë, ndoshtë atë mu. E këtë, mësim për herat e artë. Por nuk më ka boja mu më më dëshpru që më nalu në me vazhdua, beden, unë e di që unë e jam a i mija, i kështu që së më të nga në e që dhe venin e trejt me pas në zonë dhe të funit, unë e di së kam kapacitet. Po, kjo shumë e re. Pas taj, këto në vrapimin 51 km, këtë rrëtë në dhanë me 13 qërëshorë, edhe këto e kom zonë venin e parë, për 4 ore 39 minuta e kom kryj, në 2016 në zhitje, kështu. Shumë krenuar po besoj për krejtë medalje. Pa tjetër që po. Cila është më e veçanta, më do më thënë se ndoshta për ty? Kja e... E fundit? E fundit. Gërmia Ultra Trail. Po, do më thënë 2019, kër ka qenë për jetë parë, unë kam qenë futbolist, atër të lu futbol, atër. U pa të regjistru, mi për kom pas një lëndim, e veç hina ngarë. Edhe në fillim, edhe në bëshë ajgare me shokë që unë e kom në zonë venin e parë, edhe në bëshë më shtë ajgare. E kom pas diqysh në kryjë që me marë pjesë në këtë gara petë, kështë që kja është... Njona prej e tire. Po, që e du ma shumë. Mirë, unë do dojë atë vlasin pak edhe për plane që ka e zeni për të ardhëman. Futbolit s'po menda me ju këthy? Se di, s'besej. Se ndoshta me kriju një klub për fëmijët në Rauvec, në t'ishte e bukur. Po them në Rauvec, përse mund t'jetë edhe në Prishtinë. Kur them në Rauvec, në kuptoj që njerës të cilët vinë nga qytete më të vogla të Kosovës, qoftë njëherë të vetme në javë, do duhet të jep një kontribut edhe nga vendi ku vinë. Shumirë që u lidhe me këta, unë e kom apliku për një ndim nga komunë në Rauvecit, që me bo një gjatë tilë që po thute, me shkune për viset malora në eqin një të rekë, pak të vrapus kënejna me marrë në zonësat për shkollë, një që pak natyrë. Jënë mrekullushme për shumë pak të promovuara. Po, edhe me promovu pak qytetin, mirë po nuk kom pasë në dimes, nuk e di pse. Por kjo zëtë të që erzeni të rëzohet? Jo, jo, pa tjetë që jo. Kështu që me futbol nuk besej që do të mirëna, dhe me dhonë tashmë për postunë. Do shta me kriju një grup tjetër të vrapimit në Rauve? Nuk i dhijet, tarmës nuk i dhijet, besej që po. Mirë po, unë kam syni me pak matë më dhoja që me dalë jashtë në arenën ndërkomtare me konkurru, dhe me dhonë me këto vrapimit malore që janë. Ke aplikuar në ndë njërin për i tyre tani që masat janë letësuar? Po, tash kom e apliku në Kapadokja, është në bëhet në tëtorë, dhe me dhonë Ultra Trail, është maratona atje. Tash, sa do të kem fatin që më përkra njerë që me shku atje, sepse është kosto e lartë pak, kushtan, të shofen. Nëse do të arri që me pozë në bështetje, do të shkaj nëse jo, atëre
Un po besoj që gjithë ata të cilët e duan vrapin dhe e njohin Erzenin, patjetër kanë më tregu gati shmërinë. Po, shoqëria më ka premtuar që do të ndihmoj, kështu që të shoh. Kjo është e mira juve që vraponi, sepse keni një shoqëri shumë të sinqertë. Realisht këtë bindje mua ma krijoi. Përgjithësi sportistat janë të tillë, domethënë janë të lehtë. Pa marr parasysh ai vot futbollista, voleybollista, basketbollista, sporti është sani më i mirë që domethënë i bashkon njerëz. Pa marr parasysh çfarë kush je, çka je, me sport je një. E mrekullueshme. Erzan, po më ikën minutat për këtë bisedë dhe unë krejt fund do doja një, nëse mund të themi, një mesazh ose një porosi nga ana jote për gjithë ata të cilët duan të vrapojnë, po pelojnë për të hanën e ardhshëm. Ose duan të dalin në natyrë, po pelojnë për vikendin e ardhshëm. Cili kishë me qenë mesazh juaj? Po të bëjë këtë pyetje sepse jeni çdo ditë në natyrë dhe kuptoni më së miri rëndësinë e saj, ndikimin që ajo ka pasur tek ju. Unë e kam një mesazh sidomos për këta të rritë, që nisnja mirën e me sportë, mos nali, lenet hanën, lenet martën, për nisnja me njerë, se vitët shkojnë, plesnia në vjen, kështu që leni ankesat, për nisnja me njerë. Në ka ko, ku është shumë e shmushme. A mundemi me thonë që njëra për mënyra më të mira që me mbetë për gjithmonë të ri është qëndrimi në natyrë? Ashtu është. Erzan, ishte kënaqësi që të patëm sot në studio, unë uroj edhe shpresoj vërtet të arrish që të jesh pjesë edhe e maratonës në Kapadokje që e tha do të mbahet në tetor, edhe më tutje të vazhdosh të jesh inspirim për të rritë e të rejat e Prishtinës edhe Traovecit, e me shpresë që do të kesh edhe për kraje institucionale. Faleminderit shumë, faleminderit për mundësinë. Ishte kënaqësi që të patëm sot në studio.